Do jam për ti. Cili është mendimi juaj? Çfarë keni shkruar? Okej, do të them, domjetjet në Shqipëri janë të pavarura, por në disa raste janë të cënuara për shkak politikës, të cila hy ushtron presion mbi të. Ju jeni student sigurisht. Normal. Keni ardhur për provim sot? Po. Çfarë lëndë keni? Stomatologji, viti i dytë për fizopatologji. Suksese.